thonë me një hadith. Për këtë hadith ka thonë Sheikh Albani se hadithi është i vërtet. E transmeton Enes ibn Maliki që pejgamberi sasem ka thonë sa utani me launani fit dunja vë lakhira. Dizona janë të malkum dunja dhe në khirat. Qilët kë janë këto dizona? Ka thonë pejgamberi sasem mizmarun inde njeme. Ka thonë konga apo muzika kur ta qënë Allah unë një me, kur ta fejojsh gjallin apo ta martojsh. Këto janë dizona që Allah u për nga meri Allah ti kanë malku. Janë të malkum dënja dhe në khirat. Janë të malkum këto dizona dhe janë të malkum ata të cilat i bojnë izmet këti në dizona. Qili janë këto dizona? Zoni i parë që jash i malkum, zoni që ngritet gjatë gzimeve, gjatë një metër të Allah të kur ti qënë Allah u të begaton me të mira. Allah u të mundëson që mu këzu një dit që ti gjallin tanë me martu. E ti e haron Allah u tanë dhe Allah u gjuna i ban. E zoni dit i cili ash i shëmtum dhe i malkum, zoni cili ngritët në rastet e vdekjeve dhe musibete. Edhe të Allah u naruj, thojnë ku e gjithë bashtonin, ku e gjithë bashtash, ku e gjithë kështu me radh. Allah subhanahu wa taala naruj prej këtinu e dizona të cilët për nga meri Allah i ka malku këta, edhe i ka malku Allah subhanahu wa taala.